66% të nxënësve kanë deklaruar se pyetjet ishin konfuze, për 34% prej tyre ishin të qarta, përderisa 50% prej tyre ishin mesatarisht të vështira, e mbi 21% të nxënësve kanë thënë se pyetjet e testit PISA ishin të vështira. Kështu thuhet në hulumtimin të cilën Instituti Edward ka realizuar me nxënësit të cilët ishin të përfshirë në testim, me titullin Performanca e nxënësve kosovar në testin PISA për vitin 2022. A ishin të informuar nxënësit pjesëmarrës për testin PISA? Kjo ka qenë pyetja jonë e parë dhe super e rëndësishme që i kemi pasur për gjithë pjesëmarrësit. Dikur 89% e tyre janë deklaruar se kanë qenë të informuar për këtë testim, dhe të pa informuar janë kanë vetë raportuar 19%. Ky informimi i tyre pastaj ka qenë i shkallëzuar, kanë qenë në masë madhe të informuar për pjesëmarrje, mirë po jo domosdoshmërisht të informuar për përmbajtje të testimit. Nga pjesëmarrësit ushtrua nevoja që të punohet në kushtet dhe përgatitje në nxënësve në testimin e radhës. Do t'i kishëm kushtuar një rëndësi si shtet testit PISA dhe nxënësit tonë do t'hynin në test të përgatitur se kanë me pas një rezultat, qofë si shkollë, qofë si individ, atëherë unë besoj që do dilnim pak më ndryshe. Testi këtë herë është mbajtur në formë digitale me USB, edhe ka pas problemet të natyrave të ndryshme për shkak të pajisjet të vjetruar, janë ristartu kompjuteret, ka pas rase kur nxënësi ka kërku me lirue se nuk ka pas bus për me shku, se ka qenë periferive. Ky hulumtim është realizuar me 280 nxënës të moshës 15 vjeçare, që nga viti 2015, më 2018 dhe së fundmi në testimin e viti 2022, Kosova u listua pothuajse në fund të tabelës, në lexim, shkencë e matematik, në rezultatet e testit PISA.